Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. 67 vjeçaria vdes nga i ftohti, familjarët i kishte paguar dritat. Partia Demokratike ka reaguar në lidhje me vdekjen e një 67 vjeçarie në fshatin Ferras të Fierit. Deputetja e këtij qarku, Eralda Tase, thotë se Liliana Sema u gjetë vdekur pasi kishte ndërruar jetë nga i ftohti. Deputetja akuzon institucione dhe thot se nuk kanë reaguar për njerëzit në nevojë në ditët që Shqipëria ishte mbërthyer nga moti i ftohtë. Liliana Sema, 67 vjeç, nga fshati Ferras të qarkut Fier, humbi jetën tragjikisht nga i ftohti. Trupi i pajeti 67 vjeçares u gjet në kasollën e saj të pandriçuar, të pangrohur dhe pa rezerva ushqimore. Ajo që më shkon në mend është që tashmë është bërë metodologji kjo mbyllje e institucioneve apo e njerëzve në shtëpi. E ndjera Lilian sot do të ishte gjallë nëse dikujt që rrin në zyrë do të kishte shkuar në mend që atje jashtë ka njerëz si Liliana, që nuk kanë mundësi të paguajnë energjinë. Janë këta njerëz që Rama i burgosin në fillim kur erdhi në pushtet për të vendosur rendin e tij të hekur ndaj kriminalëve fatkeq që kanë vetëm shpirtin e tyre dhe asgjë tjetër. U shpreh gjatë postimit në rrjetet sociale deputetja Tase. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.